Një aksident ka ndodhur në rrugën e Strumit në aksin nacional Fier-Berat. Mësohet se një automjet tip Ford Mondeo me targa AA197RE me drejtues shtetasin me iniciale ML ka dal nga rruga. Si pasojë kësaj të fundit, automjeti është përplasur me një pemë e më pas ka përfunduar në kanal. Bëhet me dije se në makinë nuk ishte pasagjer. Mësohet se drejtuesi i mjetit është shoqëruar për në spitalin e Fierit aty ku po merr ndihmën e parë mjekësore. Pran vendit të ngjarjes kanë mërritur uniformat blu. Lidhur me ngjarjen ka dal edhe njoftimi i policisë. Rreth orës 9:30 minuta në fshatin Strum, shtetasi ML 29 vjeç banues në Roskovec, duke drejtuar automjetin tip Ford, ka humbur kontrollin mbi drejtimin e automjetit dhe përpasoi automjeti ka dal nga rruga. Si pasojë daljes nga rruga, është dëmtuar drejtuesi i automjetit i cili ndodhet në spital nën kujdesin e mjekëve. Grupi hetimor po punon për përcaktimin e shkakut të aksidentit.